Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Andi dhe Melisa shfaqen duke u puthur në klip, konfirmohet lidhja e tyre. Melisa ka publikuar projektin e saj të dytë, pasi bëri një debutim të suksesshëm në tregun muzikor. Ish konkurentja e përputhen erdhi me këngën me titullin Leje, të cilën e solli të realizuar me videoklip. Melisa duket shumë bukur gjatë videoklipit, por befasia është në fund, kur pjesë e tij bëhet dhe Andi, dhe dyshja shfaqen duke u puthur. Në këtë skenë, çifti konfirmon lidhjen e tyre të përfolur prej shumë kohësh. Pas një bumi të tillë, kanë shpërthyer më njëherë komentet, ndërtom bizotëronin komentet të cilat thonin se shipja dhe Fationi kishin të drejtë për ta dhe se lidhja e tyre ka qenë reale që kur kanë qenë pjesë të përputhen. Për informacione të përzgjedhura, foto e video interesante, ju ftoj të na ndiqni në videot në vijim.